vetë dhe nga dëshmitar të drejt për drejt. Vetë kujtoj si gazetar një deklarat të një dite më parë të Lulzim Bashës, ku ai parë lemër protestuesit se çfarë pasojash do të kishin ata nëse do synonin të sulmonin institucionet e shtetit. Ajo që kam parë unë vetë, dhe kam qenë aty, kam parë Zotin Basha në taracën e kryeministrisë, së bashku me, mos ka bëjë me Andrea Prendin dhe me drejtues të tjerë policisë, cilët vëzhgonin nga lartë momentet e para të protestës. Gjëja tjetër që di unë është nga një bisedë me të ndjerin Sokol Olldashi, vite më vonë, është se Lulzim Basha gjatë orëve kulminante të protestës nuk ka qenë fare, jo vetëm bulevard, po nuk ka qenë asë në zyrën e ti, po ka qenë në ndërtesën në gjitur, në Ministrinë e Transporteve dhe ka ndjekur i tensionuar, sigurisht, zhvillimet e ngjarjes në zyrën e Sokol Olldashit. Se ku ndodhin provat, unë nuk mund t'i them, sepse nuk është çështje që më takon mua jo. Çdo snajperist ka pas një ndim snajperist, i cili bën evidentimin e elementit kriminal apo elementit me keqëbërës që mund t'ket nda një objekt apo një rast. Në atë rast, ne kemi pas 300 snajperës, ku unë kam pas komunikim me ta, ku kemi pas një komunikim në lidhje me personin që dyshohej që kishte armë brezi, që dyshohej njerë u tha ishte çadër, njerë ishte pistolet klok, njerë ishte këshu, njerë ishte ashtu, ku snajperisë në fakt në dhanë sinjal, që tuk e në thënë që objektivi kaq metra, distanca kaq, veshja kaq, dalohet arma kaq e me rallë, që normalisht edhe duhet jenë fotografu, po të shqirë unë për desa nuk i kam fatë fotografi, nuk mund të them që janë fotografu. Dhe gjithmonë kemi thënë rrinë pritje, pse? E para arsye është armët që disponojnë snajperat tanë ishin armët tipit Draganov. Një armë që, ta them kështu, është e dëmtimit masë. Nuk mund të shtish me armë Draganov në një turm. Armë që ka një precizion shumë qartë. Armë luftarake. Pra nuk është për situatat tjela. E dyta, nuk mund të shtish, po të hysh në 25 gardës republikës, nuk mund të shtish kur ti s'ke një agresor me armë dorë i drejtuar drejt një efektivit gardës republikës. Apo i drejtuar drejt, apo duke hapë zjarë drejt objektit, apo drejt personalitetit. Kështu që janë ca kushte që duhet piqeshin që të filloj veprimtaria e përdorimit të armëve të zjarrit. Aty thjesht duhet të kishte një, duhet të mbaje presionin, trysninë, dhe duhet të ishte i qetë që të përballojë gjithë pjesën e operacionit. Që atë planit që ne bëmë datën 20, planit datës 20, kishim informacion nga detyria e përgjithshme e policisë shtetit, ku flitej që gjatë lëvizjes së kryeministrit nga kryeministria drejt banesës, kemi një informacion se mund të ketë atentat. Pra ishte një informacion i tillë, por problemi ishte do të merrim masa ne, dhe ne në fakt në atë kohë morëm dy blinda të policisë shtarake që i kishim brenda kryeministrisë edhe i kishim gati për evakuimin e kryeministit në atë kohë. Ku asnjëherë nuk u bë si evakuim sepse dihet ai qëndroi aty dhe nuk pranoi kurrë që të krye evakuimin nga kryeministria drejt banesës. Kështu që ne masat i kishim marrë në të vërtetë. Pa të goxha tentativa për të bërë evakuimin e kryeministit, nuk pranoi. Të them drejtën, pa 2-3 tentativa të tilla, ku ai nuk pranoi që të evakuoj, dhe komunikimi ishte që nuk dalë dhe ndeti aty në zyrë dhe nuk lëvizi fare. Por Berisha ka vepruar me shumë qetësi në datën 22.